Kur në ndajnë edhe më pak se 2 muaj nga përfundimi I vitit 2020, Bashkia Durrës bën me dije se gjatë këtij harku kohor, ka përfituar nga fondi I rindërtimit 4.86 miliard lekë dhe konkretisht 1.8 miliard lekë për rikonstruksion të ambjenteve të përbashkëta në 647 pallate me dëmtime DS1, DS2 dhe DS3. Janë lidhur kontratat e realizimit të punimeve për 7 lote që përfshin 458 pallate. Janë në proces edhe 2 lote që përfshin 189 pallate. I gjithë procesi realizimit të punimeve në 647 pallate do të përfundojë brenda muajit shkurt të vitit 2021. 281 milion për hartimin e projekteve të ndërhyrjeve rehabilituese të nevojshme në 123 pallate të klasifikuara DS4. 3.43 miliard lek grant në formën e pagesave kesh për rikonstruksionin ose riparimin e banesave individuale për 10.797 familje. 28.6 milion lek për blerje të 4 apartamenteve që ju dhuruan familjarve të viktimave që humbën jetën nga tërmeti 26 nëntorit 2019. 76.4 milion lek për financimin e shpenzimeve të transportit të materialeve nga shembja e objekteve të dëmtuar. Deri tani janë shumbur 37 pallate, 51.5 milion lek për hartimin e projekt preventimit dhe riforcimin e hidrovorit të Durrësit të dëmtuar nga tërmeti. Nga subvencionimi që ras për familjet me banesa të dëmtuara për shkak të tërmetit, kanë përfituar 4.834 persona me një fond total rreth 1 miliard lek. Nga fondet e rindërtimit, nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe donatorëve, Bashkia Durrësi do të përfitojë 1024 godina individuale të rindërtuara, ku në 537 prej tyre kanë nisur puna. 31 institucione të arsimit parauniversitar, ku 24 do të jenë të rindërtuar dhe 7 të rikonstruktuar. Aktualisht është një shkollë rindërtuar dhe e përfunduar. Ka filluar dhe po vazhdon puna për rindërtimin dhe rikonstruksionin e 14 objekteve arsimore parauniversitare, 12 nga të cilat po rindërtohen, kurse 2, një kopës dhe një shkollë po rikonstruktohen.